si që ta shë dhe në video më përfara, akoma se kam zgjedhur shtëpinë se ku dua që të banoj, dhe gjithë ato ja për jetë një synje, për jetën. Për shtë një të përzirin, në këta në Kosova, mos se që si s'kam filluar e? Për atë zëtë, më thakë, po shkaj dhe i përzirin të në hangër i detë. E në shumë për telefon, e i ku për i ku në madhe për i shpjet, kur e shë akum, njështë e dolar, po të më zgjallë du këto e du atë. Nuk ishë, fakt që i kështë javlete, se për atë zëtë për në tha i ishë, nuk ishë një shtajt në familë marë, pa për atë zëtë, hajtë e të një marë vitesh. Dhe shë këtë gjejshë të ti me tome janë e atë. Ka shumë opcione, nuk ti këtë zërë më të tarë. E vetë nga gjatë, e këtë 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 Ku a pallu me në filin, pa? Që të të nga? Shumë e bukur, për atë zëta shumë e bukur. Historikisht për zreni, a shumë, që më ka për që i mund, më shumë për ata akullore, për kafe, për atë qëndari, që janë të lashta. E shumë këtë një shumë të parkirë. Parkirë e zëdenjë. Që atë dhërë më shumë shusha, që do një hyrje. Ku atë dhërë? Që i se hyrje? Again, Renault.